para. Atër ju jeni gjiton? Po, aty afër jemi. Si e njeni? Po kështu në fshatin mirë sjell. Se s'kam pas brenda për brenda. Se di. Me se merreshin? Ky Në përditshmëri? ky me përditshmëri këtu Kovaç ka qenë, me baçën këtu. Merresh ka qenë Kovaç këtu. Po zonja e ndjerë? E zoja këtu, shtëpiak, pse. Ju çfarë keni viktimat? Dhe si Ne si kemi se këta janë ardhur. Ta janë ardhur na leva një plak çka quhet atë. Në komunitet si njihen këta si çift? Këtu në komunitet mirë një që nuk ishin gjë. Vetëm me këtë kur në familje këta para disa vitesh. Kanë vitesh kanë qenë me kunatin, se ka kunatin këtu. Dhe të shpinë Trekaqa kam pas me njëti nuk flisni, nuk shkonin. Për çfarë arsye? Nuk e di. Kunati vllai i këtij. Vllai dhe motra ka këtu, se i kanë këmbyer. Po brenda familjes kanë patur grini se ka ardhur dhe policia? Nuk e kam marrë vesh. Të gënjej të them që se di. Çfarë problemesh kanë pasur në familje si çift? Si çift këta nuk janë dëgjuar. Nuk janë ndjerë. Po me fëmijët kishin probleme? Nuk e di se kanë qenë larguar fëmijët. Fëmijët ta vinin shpesh? Jo, fëmijët e mëdhenj nuk vinin shpesh. Një prej djemve që është kthyer tani afër, përdor alkool? Nuk e di, nuk e di. Si ndiheni pas kësaj ngjarje? Po shumë tronditur se një gjë shumë makabër që është bërë në familje. Ju si e mësuat lajmin? Në matë telefoni, se unë ishe në punë, punoj largë në një fshat tjetër, edhe kur e pash në telefon, më merr dhe motra në Tiranë, e tha këtu, tha, ka ndodhur aty, po nuk e di, thash, vetëm kur e pash në telefon.